Çedomir Jovanoviç, kryetar I Partisë Liberaldemokrate të Serbisë, ka folur për situatën më të re pas agresionit të Serbisë ndaj Kosovës, përmes sulmit terrorist të një grupi kriminal serb 24 shtator. Ai tha se e gjitha kjo vjen nga mungesa përgjigjes se çfarë është ardhmja e Kosovës. Lidhur me agresionin terrorist nga Serbia përmes një grupi kriminal serb në veri të Kosovës, Jovanoviç tha se ndjente keqardhje për policinë e vrarë të Kosovës, por edhe për ata serb fatkeq që humbën jetën ashtu siç kanë humbur jetën serbët për 30 vjet me radhë në Kroaci, Bosnjë e Kosovë. Fatkeqësisht, këto janë pasojat e gabimeve të mëdha e mungesës së marrëveshjeve të pasinqertë që aq ka shumë ngarkuar jetesën e serbëve në Kosovë. Për situatën të cilën ndodhemi, ai vepër përgjigjes liderit politik rajonal dhe në BE.